Kjo është brillante fare. Po. Po shikohet gjyshet tash ja duke përdorur smartphone, jo sepse janë të interesuar për lajmin, po janë interesuar për shkak të komunikimit me të afërmit jashtë, me fëmijët, me njëkujt, me mbesat. Mirë, po kjo i bën dashi pa dashje, të jenë pjesë e informacionit, kuptohet në një gamë më të vogël, po të jenë pjesë e informacionit gjithsesi. Pra ajo që do të them është që ka filluar të shtrihet fasha e moshore edhe në moshat më të avancuara. Kështu që do vi një kohë që edhe gazeta shqipe pastaj do të kenë ja, brezin e vjetër digital. Patjetër, sepse brezi që po kalon. Po padyshim me celularin. Ndërsa po e fundit fare televizioni kanë pushtuar për një pjesë të madhe njerëzve kanë ngelur si më thonë notarizuesi i lajmit. Pra merr gjithë ditën lajmi, çarkullohet me njerëzit, flitet pastaj ku shfaqet në edicionin e lajmeve. A po certifikohet? U certifikohet ula fare. Është mosbesimi që vjen ndaj medjave online. Më shumë tek brezi i vjetër besoj. Jo, nuk ka lidhje vetëm me brezin e vjetër, kjo që thotë